Papa Francesku la aeroportin në Tereza për t'ju drejtuar qendrës së Tiranës, mes ovacioneve dhe përshëndetjeve të mira besimtarve që shoqëruan këtë rrugtim drejt godinës së presidencës, ku zhvillua edhe ceremonia e pritjes. Ati shenjt ka lënë në librin e miqve mesazhin, popullit fisnik shqiptar, me respektin dhe admirimin për dëshmin dhe vllazërin për çuarjen përpara të vendit. Takimin e parë, ati shenjt e zhvilloi me presidentin e Shqipërisë, Bujar Nishani. Më pas, të dy së bashku ata ju drejtuan sallës së pritjes, ku ishin të pranishëm autoritetet më të larta të vendit dhe përfaqësuesit e trupit diplomatik. Papa Francesku vlerësoi Shqipërinë për harmoninë fetare si një vlerë që duhet ruajtur, veçanërisht në kushtet kur bota kërcënohet nga grupet ekstremiste. Mi rallegro di modo particolare per una felice caratteristica dell'Albania. Ju përgëzoj posaçërisht për një karakteristikë fatlume të Shqipërisë, që duhet ruajtur me shumë kujdes e vëmendje. E kanë fjalën për bashkëjetesën paqësorë dhe bashkëpunimin ndërmjet anëtarëve të feve të ndryshme. Klima e respektit dhe besimit të ndërsjellë ndërmjet katolikëve, ortodoksëve e muslimanëve është pasuri e çmueshme për vendin dhe fitore rëndësi të veçantë në kohën tonë, në të cilën grupet ekstremiste e shtrëmbrojnë kuptimin e vërtet fetar dhe i përçudnojnë e instrumentalizojnë dallimet ndërmjet besimeve të ndryshme, duke i kthyer në faktor të rrezikshëm për plasje e dhune, e jo në mundësi për dialog të hapur e të respektshëm, për përsjellje të përbashkët, rreth domethënies se ka besimin në hyjin e zbatimi i ligjit të tij. Faleminderit nga zemra, që na zgjodhët ne të parët për udhëtimin tuaj në Europë. Te çdo bashkëkombasimi, unë identifikoj veç mirënjohje për ju, shenjtë të ri. Ati shenjtë, ne shqiptarët jemi një popull i vjetër, me vetdije të fortë kombëtare. Kemi një gjuhë po aq të rrënjosur e përbashkuese, tradite e zakone të njëjta, por i falemi Zotit në mënyra të ndryshme. Këtë akt themelor të jetës sonë e kemi bërë gjithmonë në paqe e harmoni me njëri tjetrin. Pas mesazheve për popullin shqiptar, ati shenjti ka drejtuar një lutje Zotit për të mbrojtur dhe bekuar Shqipërinë. E come fece San Giovanni Paolo II nella Si Gjon Pali i dytë në prill të 1993-shit, i lutë Maris, nënës së Këshillit të Mirë, ta mbrojë Shqipërinë dhe i besoi asaj shpresat e mbar popullit shqiptar. Hyj në dikof mi Shqipërinë, hirin dhe bekimin e vet. Dio e fonda sull'Albania la sua grazia e la sua benedizione. Ati shenjti duroi presidentit Nishani një kopje të botimit unik të mesharit të Gjon Buzukut që gjendet në bibliotekën e Vatikanit, ndërsa kreu i shtetit i duroi Papa Franceskut një portret argjendi të Papa Klementit të 11, i cili ishte me origjinë shqiptare. Portreti kishte diçiturën Shtëpia shqiptarit i përket Zotit dhe mysafirit mikë.